gjetur ndonjëherë veten duke luftuar një betejë rraskapitëse me diabetin? Jeni të lodhur duke jetuar i burgosur nga kufizimet e vendosura nga kjo sëmundje e pamëshirshme, e cila ju vjedh energjinë dhe kufizon zgjedhjet tuaja? Unë ju sjell lajme revolucionare që do të transformojnë jetën tuaj. Prezantimi i Diastop, risia më e fundit në luftën kundër diabetit. Bëhuni gati t'i thoni lamtumirë kufizimeve dhe të përqafoni përsëri një jetë të plotë. Diastop nuk është thjesht një shpresë, është një revolucion shkencor në kontrollin e diabetit. Teknologjia e saj e avancuar dhe formula ekskluzive janë zhvilluar me përpikëri për të rivendosur ekuilibrin natyror të trupit tuaj, duke siguruar rregullim efektiv dhe të qëndrueshëm të niveleve të sheqerit në gjak. Imagjinoni të jeni në gjendje të shijoni një vakt të shijshëm pa frikë nga ato rritje të frikshme të sheqerit në gjak, pa atë ndjenjën e dobësisë dhe rraskapitjes që shpesh sjell diabeti me vete. Me Diastop, ky realitet është brenda mundësive tuaja. Çlironi veten nga kufizimet dhe shijoni çdo moment me besim të përtërirë. Mos lejoni që diabeti të vazhdojë të diktojë kushtet e jetës suaj, duke kursyer energjinë tuaj dhe duke kufizuar aktivitetet tuaja. Përjetoni fuqinë transformuese të Diastop tani dhe rifitoni lirinë tuaj për të jetuar një jetë të plotë dhe të shëndetshme. Kjo është mundësia juaj unike për të hedhur hapin e parë drejt lirisë së diabetit. Me Diastop, më në fund mund të rimerrni kontrollin e jetës suaj. Mos lejoni që diabeti të vjedhë një moment tjetër nga momentet tuaja të çmuara. Mos humbisni më kohë duke u marrë me efektet negative të diabetit. Klikoni në lidhjen më poshtë dhe do të çoheni në faqen zyrtare të internetit, ku do të gjeni të gjithë informacionin e nevojshëm dhe mund të blini Diastop në mënyrë të sigurt dhe të besueshme. Shfrytëzojeni këtë mundësi për të ndryshuar jetën tuaj. Mos harroni, faqja zyrtare e internetit është i vetmi vend ku do të keni akses në Diastop Real dhe do të jeni në gjendje të shijoni të gjitha përfitimet që ofron. Bëni zgjedhjen e duhur dhe investoni në shëndetin dhe mirëqenien tuaj. Është koha për t'i thënë po një jete pa diabeti.